Ne në këtë sal, në shumic, dhe ju në atë që mufo gaga qopullo, thot se mund të quhet në Shqip lidhja të poshtërve. Në italisht, la cooperativa de mascalzoni, në frëngjisht, le syndicat de coquin, dhe në inglisht, scoundrels union. Koha e futjes në valje në gjirizit korupcionit i lësitove të huaj, dhe imponimit të ndarjes, gjys për gjys të shamis Napoleonit, nga quni Napoleonit, pasi ka bandisen në kërcimtar nga Belaja, ka vdekur. Dhe ka vdekur bashma të pushtetin e mosozotëshëm që e të meroj dhe sikterisi Peter Mankun dhe që kur ju nuk e i përta këtyre dotë në të vëndë. Dhe letë vazhdoj dhe letë përbetohet sa të doj Napoleoni i gjirizave të këti vëndi me atë sokëllimën që ja patvar veshin qyshate e Faikbeut. Jam më më vetar, kam vdej kur disa herë dhe do të vdes për sëri për më më ven. Leta për sëri sa të doj, bash me këllyshin e ti dërvishin, atë kërcënimin 100 kusur vjeqar, që këtë shekullin tonë e lëshojnë si jargë në për kanale dhe portale digitale. Një të treguar unë dhëmbët dhe të gjithë do t'iki në me vrap. Le të hapët tona si mëndzyra dhe për ne si njerës të shqitur dhe vagabond. Duke bërtitur për dit, që nga 1912, si që nga tregon dhe Faikbeu, o traftor, o traftor.